Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7. Njihemi fillimisht me titujt kryesor. Policia dyshon se atentati i Milotit lidhet me masakrën e Fushkrujës. Si njëjti grup kriminal mund të ketë organizuar sulmin me një të vrarë e një të plagosur. Kryeministri Rama lajmëron një plan kursimi për shkak të rritjes së energjisë elektrike, kritikon edhe bizneset në jug për rritjen e çmimeve. Berisha i shkruan ambasadorit britanik në Tiranë, shpallja non grata një vendim pa fakte, skandal dhe akt korruptiv që i shërben e Tiranës. Deputetet që mbështesin Berishën pritet të bojkotojnë ceremoninë e betimit të presidentit të ri Bajram Begaj, zgjedhja e tij ishte antikushtetuese. Peshngritësi Erkan Çerimaj tregon arritjet e deritanishme, sfidat e radhës, kampionati botëror dhe lojrat olimpike. Vijojmë më gjerësisht me lajmet. Tre persona dyshohet se morën pjesë në atentatin mafioz në Milot, ku mbeti i vrarë një person dhe u plagosë rënd shoku i tij. Hetuesi dyshojnë se ngjarja lidhet me ekzekutimin e tretërinjve në Fushkruj pak ditë më parë, pas të cilit qëndron një grup i fuqishëm kriminal. Atentati mafioz mbrëmjen e së premtes që i mori jetën Klisman Preçit dhe plagosi rënd Yll Ibrahimi në Milot, po hetohet lidhur me masakrën e Fushkrujës pak ditë më parë. Hetuesit kanë bledhur prova që tregojnë se ekzekutimet kanë pika të përbashkëta në mënyrën e organizimit, armëve të përdorura, brutalitetit të sulmit, lidhjeve shoqërore të viktimave si dhe të kaluarës së tyre. Të dhënat e deritanishme tregojnë se në krim morën pjesë tre persona, dy prej tyre të armatosur me Kalashnikov dhe shoferi që i priste në makinë. Ata kishin zënë prit për ballë pallatit ku banonin Klisman Preçi dhe Yll Ibrahimi, fqinj me njëri tjetrin. Sa po ata kanë spritur nga makina e blinduar tip Forestrad, agresorët qelluan me rreth 100 plumba. Pasi lanë të përgjakur të dy të rinjtë, autorët u larguan me automjetin e tyre tip Audi, të cilin e dogjën më pas në fshatin Gram të Krujës. Brenda tij, policia gjeti të shkrumbuar edhe dy automatikët që dyshohet se u përdorën në vrasje. Hetuesit po verifikojnë kamerat e sigurisë së bizneseve përreth vendit të ngjarjes, po ekzaminojnë telefonat e viktimave, si dhe po merr dëshmitë e familjarëve dhe personave të tjerë që mund të kenë dieni për ngjarjen. Ndërsa shënjestra kryesore e atentatit, Yll Ibrahimi ndodhet në gjendje të rëndë në spital, por jashtë rrezikut për jetën. Burimet e policisë pohuan se po hetohet e kaluara e dy të rinjve, të cilët i kanë shpëtuar atentateve që i janë bërë më herët. Ngjarja besohet se lidhet me goditjen e një prej grupit më të fuqishëm në zonë nga një tjetër organizatë kriminale me motiv hakmarrjen. Në një takim me drejtuesit e bashkive, kryeministri Rama lajmëroi një plan kursimi për të përballuar rritjen e energjisë elektrike. Ai tha se qytetarët duhet ta dinë se ka ardhur koha për shkurtime dhe për kursim. Rama kritikoi edhe bizneset në jug të vendit që me çmimet e larta po i detyroi njerëzit të shkojnë në Greqi e Turqi. Është një progres i cili diktohet edhe nga kapacitetet. Kryeministri Rama shfrytëzoi takimin me kryetarët e bashkive për të përcjellë disa mesazhe për situatën e vështirë ekonomike dhe rritjen e çmimeve. Lideri i mazhorancës u ktheu përgjigje të gjithë kritikëve që akuzojnë se nuk po mbështet shtresat në nevojë, duke shpjeguar se qeveria po u vjen në ndihmë familjeve shqiptare duke mbajtur të pandryshuar çmimin e energjisë. Energjia sot shitej çmimi më i ulët 492.7 euro, çmimi tavan 600 euro megavati. Sot e një vit përpara është shitur midis 90 dhe 98 euro. Dhe ajo që ka ndodhur sot tani është që Shqipëria do ne nuk kemi arritur do të marrim të blejmë të gjithë sasinë që kishim nevojë. Kryeministri shpjegoi se situata mund të bëhet më e vështirë dhe qeveria ka gati një plan kursimesh, duke sjellë edhe shembullin e masave që ja marr tashmë në Gjermani. Ne kemi bërë këtë plan, por është plan emergjence, nuk është sot.
Gjëja që njerëzit duhet të kuptojnë është që duhet fillojnë të kursejnë. Do të thonë për çfarë arsye duhet jetë ndez drita tani në këtë hotel? Ma gjeni arsyen. Ja uja. Sepse pronari tu nuk i ka ardhur, nuk i vjen fatura e merituar. Gjatë mbledhjes me kryer të bashkive, shefi i qeverisë përsëriti kritika ndaj bizneseve në Bregdetin e Jugut, ku sipas tij rritja e çmimeve ka ulur numrin e turistëve. Vërtet është i mrekullueshëm ndërmiu, por jemi akoma larg së garantuari cilësi shërbimesh dhe ata që garantojnë atë cilësi ti kenë çmimet më të ulta se sa dikush që hap një derë edhe i kërcet 200-300 euro natën, kjo është e pa logjikshme. Është e pa logjikshme. Në mbledhjen e kryeministrit me kryer të bashkive, munguan kryetari i bashkisë së Shkodrës, demokrati Bart Spahia, e kreu i bashkisë së Vlorës, Dritan Leli. Për këtë të fundit, shefi i qeverisë nuk i kurseu kritikat për mënyrën se si ka drejtuar bashkinë. Shpallja e non grata nga Britania e Madhe është cilësuar nga Sali Berisha një skandal i rënd dhe një akt i mirëfillt korruptiv. Në një letër dërguar ambasadorit britanik në Tiranë, ai shkruan se vendimi nuk bazohet në asnjë fakt dhe bëhet vetëm për t'i zgjatur ditët të regjimit të Edi Ramës. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i ka dërguar një letër ambasadorit të Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë, King Smith, ku i cilëson shpifje arsyet për cilat është shpallur non grata. Berisha e ka cilësuar fyere për çdo qytetar akuzën për korrupsion në lidhje me biznesmenin Damir Fazliç. Ju vënë dukje se përdorimi për të më akuzuar mua për korrupsion i emrit të një qytetari britanik, i cili nuk ka qenë kurrë i dënuar në vendin tim dhe në djenin time as në vendin tuaj, përbën një fyerje për çdo shqiptar, për çdo britanik, për çdo europian, për çdo amerikan dhe për çdo qytetar të botës që beson në prezumimin e pafajsisë, parimi i sankcionuar që nga Magna Carta me qëllim shpifjen ndaj një personi tjetër. Berisha ka artikuluar akuzat të forta ndaj qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar. Kjo përbën një skandal të rënd dhe akt të mirëfillt korruptiv që ka për qëllim final të zgjas ditët e qeverisë më të korruptuar dhe të inkriminuar të Europës. Kryetari i Partisë Demokratike ka përsëritur se nuk ka asnjë provë për lidhje të tij me krimin. Nuk po ndalem të komentoj akuzën tuaj politike për lidhjet e mia me krimin, pas jel asnjë fakt, sepse për këtë flet shumë më gjatë dhe më thellë heshtja juaj. Për rekordet më të zeza të narkoqeverisë që po zbraz Shqipërinë më shumë dhe më shpejt se një luftë. Në fund të letrës drejtuar ambasadorit britanik në Tiranë, Sali Berisha i ka bërë apel që çdo provë rreth tij ta paraqesë pranë gjykatave shqiptare apo britanike. Ilir Meta do t'a dorëzoj detyrën tek pasardhësi Bajram Begaj pas ditën e kësaj të diele. Ceremonisë në presidencë do t'i paraprij seancën parlamentare betimit të presidentit të ri, por deputetët që mbështesin Berishën pritet të bojkotojnë seancën. Pas ditën e 24 korrikut, Bajram Begaj do të marrë detyrën si president i Republikës së Shqipërisë. Ceremonia e kalimit detyrës nga Ilir Meta tek Bajram Begaj do të nisë në orën 18 në sallën e parlamentit. Në këtë seancë, përveç deputetëve janë të ftuar të marrin pjesë edhe ambasadorët e akredituar në Tiranë. Por deputetët e Partisë Demokratike, të drejtuar nga Sali Berisha, kanë vendosur të mungojnë në ceremoninë e betimit të presidentit të ri, pasi për ta, zgjedhja e shefit të shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura në krye të vendit është antikushtetuese. Seanca plenare pritet të jetë e shkurtër, sipas ceremonialit zyrtar të Republikës së Shqipërisë, në fillim të seancës, presidenti i ri betohet para deputetëve të kuvendit. Më pas ekzekutohet himni kombëtar i Shqipërisë e në fund presidenti i ri Bajram Begaj do të mbajë një fjalë para deputetëve. Pas betimit në parlament, ceremonia vazhdon në selinë e presidencës. Ceremonia e dorëzimit detyrës nga Ilir Meta tek Bajram Begaj nis me himnin kombëtar, i cili shoqërohet me 21 të shtona topi. Në mënyrë simbolike, kryetarja e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha do t'i dorëzojë presidentit të ri Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Dhe ky moment shënon nisjen e mandatit 5 vjeçar për Bajram Begajin si kryetar i shtetit shqiptar. Begaj u zgjodh presidenti i Republikës në 4 qershor me 78 vota pro, 4 kundër e 1 abstenim. Në një seancë ku Partia Demokratike dhe aleatët e saj përveç LSI-s e PDU-s vendosën të mos marrin pjesë në votim. 24 orë para përfundimit të mandatit, presidenti i Republikës Ilir Meta është takuar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe kryetarin e kuvendit Glauko Njufca.
Gjatë takimit me shefin e qeverisë kosovare, kryetari shtetit Meta ka theksuar nevojën për më shumë koordinim mes Tiranës e Prishtinës zyrtare në politikën e jashtme e rajonale. Lidhur me bashkëpunimin rajonal, ndam të njëjtin vlerësim në përkrahje vetëm të nismave gjithëpërfshirëse, sikurse procesi i Berlinit, ka sqaruar presidenti Meta, i cili ashtu si Kurti, është kundër projektit Ballkani i Hapur. Ndërsa gjatë takimit me kryetarin e kuvendit, presidenti deklaroi se Shqipëria duhet të marrë shembull nga ushtrimi i demokracisë në Kosovë, në veçantë nga standardet që Prishtina zyrtare ka për zhvillimin e zgjedhjeve. Në të gjitha takimet zyrtare, kreu i shtetit Ilir Meta përsëriti se Kosova i ka plotësuar të gjitha kushtet dhe meriton liberalizimin e vizave. I nxehti ekstremi i fundjavës po favorizon flakët në zjarre që kanë rënë në shumë zona të vendit. Autoritetet flasin për 14 vatra, pjesa më e madhe të cilave janë izoluar. Qindra rënj ullin janë ndjekur këtë të shtunë në zonën e Karbunarës në Lushnjë. Zjarrira gjatorëve të pasdites në kodrën e Vajinit dhe u përhap me shpejtësi duke shkrumbuar një sipërfaqe tokre prej afro 30 hektarësh. Terreni i vështirë dhe mungesa e rrugëve u ka vështirësuar punën forcave zjarrfikse të Lushnjës. Për shuarjen e flakëve u angazhuan banorët të zonës, si edhe efektiv të repartit zjarrfikës fier. Zjarrvënia dyshohet të jetë e qëllimshme. Dy vatra zjarri janë aktivizuar edhe në fshatin Panaja dhe Kërkov të njësisë administrative në Vosel në Vlorë. Nga flakët është djegur një sipërfaqe e konsiderueshme me shkure dhe bimë të tjera, ndërsa po punohet për shuarjen e zjarrit pavarësisht terrenit të thyer. Vetëm gjatorëve të fundit janë raportuar 14 vatra zjarri në të gjithë vendin, mes të cilave dy prej tyre janë aktive në Berzan të bashkisë Lezhë dhe në fshatin Shetaj të Durrësit. Deri më tani janë angazhuar 190 forca operacionale në terren me 28 mjete, ku përfshihen forcat zjarrfikse, policisë së shtetit, forca vullnetare, trupa të agjencisë kombëtare të zonave të mbrojtura, shërbimit pyor, si edhe punonjës të emergjencave civile vendore. Fal tyre u bërshuarja e vatrave në malësi të madhe në Vaun e Dejës, në Durrës, Vlorë, Delvin, Poliçan, Skrapar, Elbasan dhe Gramsh. Autoritetet u kërkuan qytetarëve të bëjnë kujdes në këto ditë të nxehta dhe të shmangin ndezjen e zjarrave. U bëjmë thirrje qytetarëve të jenë të kujdesshëm për gjatë fundjavës, ku sipas institutit të gjeoshkencës parashikohen ditë nxehta në të gjithë vendin dhe risku nga zjarret është i lartë. Mos hidhni në asnjë rast bishtat e cigareve në zonat ku ka bar, pasi ekziston mundësia për nisjen e një zjarri. Mos nisni zjarrin në pyje, mos nisni zjarrin në kamping, mos u largoni pa u siguruar që është pikur tërësisht. Hysen Lari shtoi se janë marrë të gjitha masat për parandalimin e vatrave të reja të zjarrit. Autoritetet kërkojnë që të raportohet çdo vatër zjarri pranë shërbimeve zjarrfikse në mënyrë që të shmangen dëmet e konsiderueshme. Tuma e Kamenicës në Korçë, një nga zbulimet më të rëndësishme arkeologjike në Juglindje, është lënë krejtësisht në Harez. Ndarja kompetencave në administrimin e saj ka bërë që hapësira me varet e lashta të shkojë drejt degradimit. Kjo është tuma e Kamenicës, e cila ndodhet vetëm pak kilometra larg qytetit të Korçës. Kjo është gjendja e një tume që dhe për specialistët ka humbur funksionin e saj. E predhoi ka humbur dhe turistët. Në aksin kombëtar Korçë-Ersek janë vendosur këto dy tabela, të cilat tregojnë se vetëm pak metra më larg ndodhet tuma e Kamenicës. Fatkesisht, me kalimin e viteve interesi për të ka rënë ndjeshëm, çka ka bërë që vizitorët vendas dhe të huaj të mos i kushtojnë vëmendje. Arkeologu Lorenz Cenolli bën me dije se që nga viti 2015, që pas ndarjes së re administrative, tuma i ka kaluar për mirëmbajtje bashkisë, ndërkohë që Drejtoria Rajonale e Kulturës ka në administrim vetëm pjesën arkeologjike të saj. Reforma territoriale bëri të mundur që tuma e Kamenicës nga njësia administrative komunës Mollaj kaloi në bashkinë e Korçës. Dhe qatëherë dhe tani ku jemi, ku flasim, mungesa e personelit në këtë tum ka bërë edhe arritjen në këtë fazë të tumës Kamenicës. Ajo kaloi në menaxhim dhe në menaxhimin e bashkisë të Korçës. Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës ka kompetencë, sepse tumë Kamenicës është
pjesë e listës ose hartës arkeologjike të qarkut të Korçës. Për arkeologun e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore, tuma aktuale është shumë herë më keq se në kohën kur kanë filluar gërmimet. Më vjen shumë keq që po e them, unë thash jam një nga njerëzit që ka marrë pjesë fillimet e gërmimeve arkeologjike që janë bërë në këtë tumë, dhe më vjen shumë keq. Kjo tumë, domethënë, nuk ka qenë as në fillesat e gërmimeve arkeologjike që është bërë në vitin 2000. Pra është një tumë që nuk vizitohet më? Për mua, kjo tumë ka dalë jashtë funksionit. Ky është një aset i patjetërsueshëm dhe që nuk e ka jo vetëm Shqipëria, por edhe rajoni i Ballkanit edhe më gjerë, në llojin e saj. I kontaktuar nga Vision Plus, administratori i njësisë Mollaj tha se kërkohet pastrimi i barrave të tumës, ndërsa rojet, Ciceroni si edhe restaurimi i rrethues i saj i përkasin drejtorisë rajonale të trashëgimisë së kulturës. Tuma e Kamenicës përfaqëson monumentin mortor më të madh të llojit të vet në raport me 200 tumat e tjera të gërmuara në Shqipëri dhe në zonat fqinje të Ballkanit dhe më gjerë. Kjo është një nga tumat më të mëdha të njohura deri më tani, në të cilën u zbuluan 400 vare, mbetje skeletore të 430 individëve dhe më shumë se 3500 objekte. Varet më të hershëm të saj përkasin periudhës së Broncit të vonë rreth shekullit 12 para erës sonë. Peshë ngritësi Erkan Qelimaj ndihet i vlerësuar për tituj dhe medalje që ka fituar vitet e fundit. Ai ka deklaruar se tashmë sfidë mbetet kampionati botëror dhe kualifikimi në lojrat olimpike. Kampion Europe, nën kampioni lojrave mesdhetare dhe së fundmi zhvlerësuar nga presidenti i Republikës me titullin Gjergj Kastriot Skënderbeu. Si ndiheni Erkan për këtë çmim? Shumë i gëzuar dhe shumë i emocionuar për titullin Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga presidenti i Republikës Ilir Meta dhe për kampion Europë dhe në kampion mesdheu. Kanë qenë disa rezultate fantastike të arritura, dhe mas një punë shumë të lodhë, me shumë mundime, sidomos edhe titulli Gjergj Kastrioti Skënderbeu që më nderon pas 20 viteve me medalje europiane, botërore dhe mesdhetare, pas shumë mundë dhe sakrificave, u vlerësova me këtë titull dhe jam shumë i lumtur. Në intervistën për Vision Plus, Qelimaj ndalet vetë medalja e lojrave mesdhetare, që u shoqërua me polemika. Medalja e argjentit në lojrat mesdhetare ishte një medalje që pati diskutime me gjyqtarinë, pasi ato lanë një faul dhe gjithë ne, duke filluar nga unë, trajneri Sokol Bishanaku, presidenti Federatës Les Gjoza, presidenti Komitetit Olimpik, gjithë ne protestuam në grup dhe vërtetuam që ajo nuk ishte një faul dhe ne gjithë si grup nuk mund të na heqin të drejtën. Edhe pse ne jemi një shtet i vogël, ata doshin me anën e Egjiptit, faktikisht doshin me heq medaljen mua dhe do japshin Egjiptit dhe ne protestume dhe morëm me drejtën tonë. Dhe kjo tregon që ne kur jemi gjithë bashkë, është edhe një shembull që duhet luftojmë për drejtën tonë, aq më tepër kur bëhet fjalë edhe për çështjen e ngritjes flamurit shqiptar. Erkandi ngri flamurin shqiptar dhe në lojrat mesdhetare dhe në lojrat olimpike dhe në kampionatin evropian, por sa e vlerëson Shqipëria Erkandin? Sa e keni mbështetjen nga institucionet shtetërore? Tashi kote fundit, do të thonë dy vitet e fundit kanë ndryshuar edhe vendimin për shpërblimet, dhe shpërblimet janë rritur dhe trajtimet dhe këto kanë ndryshuar se përpara kanë qenë vlerësime më pak se sa tashi dhe normalisht që palestra ku ne po intervistohemi është bën kur unë kam dalë kampion Europë në 2014 e premtoi kryeministri dhe realizoi ka pasur ndryshime dhe këto, po prapë unë mendoj që duhet ketë më tepër vëmendje nga sporti, nga elita, nga medaljet, pasi këto medalje afrojnë gjithë dritë tek palestra dhe kjo ka një impakt tek rinia që të largohet nga lokali, nga iPad-i, nga droga, nga alkoholi, nga gjitha këto probleme dhe mendoj që duhet ketë më tepër vëmendje për gjithë sportin shqiptar. Peshë ngritës e gjithashtu shpalos dhe objektivat për të ardhmen. Objektivi i rrallës është kampionati botëror që zhvillohet në Kolumbi, ku fillon edhe starton edhe kualifikimi për lojrat olimpike. Ti gëzojmë këto medalje që kemi, pastaj do pushojmë pak dhe do luftojmë për të tjerat. Erkan Qelimaj i jep një mesazh edhe për të rinjt, të cilët sipas tij duhet të afrohen më shumë me sportin. Dhe mesazhi që un kam për gjithë tërit, mendoj që është momenti i duhur të afrohen tek sporti pasi shpërblimet dhe trajtimet janë më të mira se kanë qenë asnjëherë dhe mendoj që duhet të jenë pjesë e sportit dhe të në radhë parë për shëndet për të larguar nga rruga pastaj dhe kur kush punon me shumë vite do marrë vlerësimin, normalisht do shpërblehet. Dhe këtu kemi mbritur në fund të këtij edicioni qendror të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.